I bije kitarës? I bije nga pak. Shkruaj nga pak, punoj nga pak, kompozoj nga pak. Nga pak. Do të pëlqente të dëgjoja diçka, ndoshta të improvisuar nga ti. Wow, vërtetë? Të gjithë duan, por askush nuk dëgjon. Dëgjoj Lic. Po. Do të të tregoj një këngë që e kam shkruar kohët e fundit dhe është për njëri shumë të rëndësishëm për mua. Dëgjoj. Goni Do të tregoj një këngë tjetër. Po? Këngë tjetër që kam shkruar për një njeri që është shumë i rëndësishëm për mua. Po? Që është shumë interesant. Dëgjoj. Lenci ndoshta të tregoj edhe unë diçka që kam... Wow, vërtetë? Po të fundi. Mere. Jemi. Po, në gjire, gjire, gjire. Kam pak emocione. Në gjire, në gjire, në gjire, në gjire. Jemi. Qave të rrasë. Wow! Kjo ishte... Kjo ishte fantastike! Wow! Wow! Jo, i më ngore freni! Më ngore freni! Qave të rrasë! Goni, goni, goni!